Si të quajnë zonjë? Unë jam në drejtë e Belja. Jam banore. Sa vjetre je? Mbi 7 vjetë. Edhe 100. 7 vjetë, Edhe 100. Bashkëortin e ndjerë nuk e kam, ka 7 vjetë të ndrujet. Ngushëllim. Jam familja Velja 150 vjetë. Vjerri im edhe baba vjerri. Kanë te, kanë ndrujet. Në këtë Dhe shtëpi? nena, po, në këtë shtëpi. Kam tapi originale. Unë, do me thamë, brezmas brezi, ne jetojmë aty. Pa dalë asë një ditë në shtëpia. Unë bëj 28 vjetë i bora aty. S'kam qenë 20 vjetë ke gjykata. Tani gati 50 vjetë këtu. Brezi 5, djalit. Mashallah. Dhe tani, në për media, në për këshu, si gjithë, fjallet e paraformësve, si që morëm të njoftime, gjitha. Unë nuk kam vetëm certifikatën, përfundimtare, çdo veprim i kam bërë me hipotekën, me bashkinë, me gjitha, nuk kam marrë zgjedhje. Kam shku dhe një hipotekë, jam me gjyq personal, unë do dhe në frymën e fundit do ta çoj këtë çështje. Sepse cënohen pa drejtësisht. Në gjithë që janë bo pa drejt fare, pa njoftim, pa asnjë gjë. Tashi. Ne kërkoj, unë personalisht, si gjithë tjerët kërkoj mos prishjen, të rishikohet projekti. Edhe mbrapa pastaj do në shpërblime që janë qesharake, gjitha. Si ka mundësi, kam tapi originale, hipoteka i ka të gjitha. Tapite vjetra, a? Po, e kam originale, të rujtme. Të zogut, atë kujt e ketë? Ko zogut? Po, të 912 të 25-ës, kam veprime aty, kam veprime këtu. Me kuptoj. Sa frymë bëheni në? 4 vjetë. 4 vjetë. Ju nuk është se keni shtëpi tjetër me shku? Absolutisht. Këtë shtëpi keni? Ne dalim në rrugë. Laj thaj, si thot populli. Pa kobor dhe këte 120 metra, 125 metra. E qartë, po sa të kanë dhënë për dëm shpërblim, apo s'kanë dhënë fare? Nuk kanë dhënë. Po unë po luftoj që edhe unë bashkë me... Aty nuk kanë dhënë lek fare? Jo, në Nxorri bashkë. Ka okupu tokën. Si më vla, unë kam tapiz, si erdha unë. Kanë thënë ke zaptu tokë? Po, okupu. Vendimi këshillit, që fare. Unë të shi me gjyq po vazhdoj. Pra nëse banorët e tjerë nuk bien dakord me asgjë, as me çmimin, ti s'ke çmim fare? Fare. Jo, historia e këtyre është. Kur unë kam dokumenta origjinale. Ta shpjegoj unë, historia e këtyre është kështu. Këta kanë dokumenta të vjetra, por jo se nuk kanë pronë. Jo, e kuptojnë atë që. Po thjesht nuk i kanë rinivouar certifikatën e re. Ka shumë pronar të vjetër që i kanë dokumentat, por jo, si me thënë, kadrastra i ka këto, ka detyrimin t'i procedoj. Tashti duke qenë që këto janë bërë shumë të vështira, mos themi ato emrat e tjerë, korruptive, gjithë janë bërë, e ka detyrimin t'a kaloj. Po pra ta rinovoj tapin e vjetër, ta bëj të re. Kjo njihet në të gjithë pasuritë e vjetra, kur nuk ka pasur dikush për të ndjekur rinovimin, ato janë tek pronari kryesor. Zonja nuk është pra pronë, kjo është, jo si në rastet kur po pra, po kjo fakt që se ka certifikatën, kjo e lë pa lek fare atë zonë. Kjo e bën që, do të thënë, zyrat administrata shqiptare nuk bën punën elementare të kalimit të pronës dhe të njoftit të pronës, edhe pse mund të ketë qenë emër të 4 brezave përpara. E kuptova, e kam shumë. Sepse ka listra shikimtarësh etj. E qartë. Faleminderit. Po. E kam shumë qartë. Faleminderit për